Ndërkohë, flakët e një zjarri kanë shkrumbruar një shtëpi në Grabom të Këlmendit në Bashkinë dhe e Malësisë Madhe. Shtëpia dykatëshe me 13 dhoma i përket Zef Gjergjit, ndërkohë pjesëtarët e familjes kanë shpëtuar. Dëmet materiale janë të shumta, e gjithë familja tashmë kanë mbetur në qiell të hapur. Ndërhyrja e zjarfikësve ka qenë e vështirë për shkak të terrenit malor. Shkaku i zjarrit dyshohet të ketë qenë rrufeja.